Do të thënë nëse Po më lidhja, qëndron, që nga e bukur kjo. po, do të thënë nëse ti e ndërton një lidhje të shëndetshme, pra e ndërton mendimim, e ndërton pa detyrime, pa disa ligje që të thuash, do të thënë që do bëj këtë, do bëj atë, do bëj këtë që ajo të ndihet e lumtur, do t'i shkruaj që në mëngjes, do të thënë si je, si ja çon. Nëse këto gjëra vijnë ndërthurën vet, pra nuk janë të Natyrshëm. Nuk janë të detyrueshme, janë imponuar, natyrshëm. Pra, nëse dy partnerët i lënë hapësirë njëri tjetrit mjaftueshëm, kanë kohë mjaftueshme për të marrë me njëri tjetrin, mendoj që nuk do të jetë aq e bezdisme saç thash në fillim që të ta pyesësh, po edhe më vonë nuk do të ndihesh i vetmuar sepse e di që atë partnerin e ke aty, thjesht nuk e shqetëson tjetrin me gjëra të